Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Vlogbas. Atëherë, videoja e sotme është përsëri një vlog, ndryshe nga videot e tjera që kemi bërë këtë ditë. Fillimisht dua t'ju tregoj se çfarë kam bërë këtë ditë. Atëherë, sot edhe nesër do të jenë dy nga ditët më të ngarkuara të këtyre ditëve, sepse sot duhet të editoj videon që po xhiroj tani, pastaj duhet që të iki tek Oda, tek eventi i Agnesës dhe i Katrinës që bëjnë gjithmonë çdo vit. Kam zgjedhur edhe fustane nga Federica, është super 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 e bukur, më zgjuar që ta shikoni në Instagram. Dhe gjithashtu pas kësaj, nesër duhet të xhiroj një video në mëngjes me një shoqen time që do ta shikoni shumë shpejt. Pastaj duhet të iki tek Lindex, besoj se e keni parë që do të jem një special guest tek eventi i tyre. Dhe me zi po presë që t'jem atje dhe t'ju takoj nëse do vini atje. Mendova që është momenti i dur, duke qënë se edhe duhet bëhem gati për eventin, që të bëj një maskë. Unë kam marrë disa maska, që janë maska... Një sekundë... Që janë maska nga Natural Vita, besë se e dini tashmë që unë të gjitha maskat e mija, i marrë tek Natural Vita, sepse janë shumë të lira dhe janë koreane që të gjithë e njohim anën e Kores për pjesën e bukurisë, domethënë janë super produkte të mira, maskat e Kores dhe skincare-i edhe çdo produkt tjetër që ata krijojnë, janë shumë inovative në krahasim me Europën ose Amerikën. Dhe kam marrë këto dy maska që ishin super interesante. Maska e parë ishte maska Soft Bubble. Shikoni pak, edhe ishte super e lirë me qira fjala si çdo mask tjetër. Dhe maska e dytë është kjo maska tjetër që është maska me bubbles edhe kjo, por që në këtë rast është horse oil and snail, dhe më thënë ka vajin e se jam sumur pak, ka vajin e kalit edhe gjithashtu të kërmimve. Unë gjithsesi mendova që të përdor këtë maskën sot, duke qenë se është një maskë shumë e thjeshtë, ndërsa konceptin e kësaj maskës e kam përdorur pak a shumë edhe në një video tjetër, por që të dyja mi rekomandua si shumë të mira. Si gjithmonë, unë nuk më pa lexu se çfarë shkruan mbrapa, sepse janë të gjitha gjërat e shkruajtura në koreanshe, kështu që më falni nëse nuk e përkthej dot. Por kjo maska e ka shkruar në anglisht të gjithë informacionin e duhur, edhe shkruan që duhet që të lash fytyrën në fillim, pastaj të aplikosh maskën dhe maska do të fryhet. Shikoni, s'kam parë ndonjëherë maskë të tillë faktikisht. Që vendoset në fytyrë si shitme, si maskë, kështu si flet, se disi përkthehet në shqip. Edhe që aplikohet pastaj, do të thënë bëhet me bubbles dhe jetë një eksperiencë shumë e bukur që mezi po presa ndaj me ju. Nuk po humb shumë kohë, po e vendos këtë kamerë në statik sepse më lodhi krahun dhe të vazhdoj pak me maskën. Okej, unë ungula, jam ulur afër një dhe të ngrohtë, prandaj duket fytyra ime si diell. Por duke qenë se është një vlog edhe jo një video tutorial i zakonshëm, tash pse jo ta bëjmë sa më spontane këtë video, edhe t'ju tregoj gjërat kështu si first impression edhe për mua. Atëherë maska, jap një disa informacione mbi maskën, është nga Akaki. Akoma nuk kam zbuluar se si lexohet ky emri, por besoj se lexohet Akaki. Atë shkruan që këto bubbles që do dalin nga produkti, domethënë nga kjo shitmes, do ta bëjnë lukurën që të duket edhe më e butë, edhe të pastroj poret në thellësi, gjë që kam nevojë për momentin sepse nuk e di nëse e keni vënë re në Tiranë, është një smog i paparë këtë ditë dhe fytyra ime ka shumë nevojë që të pastrohet mirë. Ah, një informacion tjetër që nuk e dija, hapi i fundit që do të bëjmë në fund fare, është që do ta masazhojmë lukurën tonë me këto bubbles. Oh, mendova se thjesht do ta vendosim. Pastaj nuk do ta masazhoj, do ta bënte punën vet. Interesante, ta shikoj se si do të jetë. Unë kam fiksim që të prej ato bubbles, kështu që me dhe se dhe jetë super bukur. Unë kam pastruar lukurën, kështu që jam gati që të aplikoj produktet, produktin, me pak fjalë. Ka një aromë shumë të mirë, kështu si ëmbëlsirë, si karamele. Të produktin që ngel aty poshtë, ju lutem mos e hidhni, mund ta aplikoni në fytyrë, mund ta aplikoni ku të doni, edhe mendoj se do t'i bëj shumë mirë të mos qafës, se njerëzit e neglizhojnë gjithmonë qafën, nuk e di pse e bëjnë këtë gjë, edhe unë e neglizhoj me të drejtën. Kështu që le të tregojmë pak të përgjeshëm, edhe ta aplikoj produktin edhe në qafë. Okej, si formë fytyre, më duket se kjo është fix, ndryshe nga disa maskat të tjera që kam provuar shitmask,
që shëndron gjithmonë më e madhe maska se sa ose më e vogël se sa lëkura ime. Dhe e mira e kësaj maske ishte që o zot, po e shikoni që po fillojn bubbles? E mira e kësaj maske, ja shikoni këtu. Ishte që mund të vendoset përpara se të vendosni make-upin, fiks për mua, sepse e pastron lëkurën dhe e balancon nga yndyra. Atëherë le të shikojmë maskën duke bërë mrekullinë e saj. Ndërkohë, që po shikoj këtë maskën që po pryhet super shumë. Po shikoj edhe maskën tjetër që ishte maska që thash me vajin e kalit dhe të kërmillit. E brapa, pis, po çet sika. Edhe kjo maska sugjeroj shumë në internet, sepse aty e pashë shkoha pastaj tek Naturalita dhe e gjeta. Kështu që mund të zgjidhni këtë doni, kjo maska është shumë përdorimshe, kjo tjetra, ndërsa kjo është një përdorimshe. Wow, sa po fryhet. Të maskën do të dalë nga 5 deri në 10 minuta. Kështu që do të pres pak sa të fryhet dhe pastaj do fillojmë. Okej, unë mendoj të marrim pak Sarën në FaceTime, Sara Berishën që ti tregoj këtë gjë. Çikojmë çfarë reagimi do bëj. Unë jam, unë mendoj që kjo është make-upi im për sot. Mendoj se shkon me fustanin? Po, shikon highlighterin të mozat? I, është nga këto maskët që po shku? Po, të e morët e Natural Vita. O, sot të e mozat? Hej, thuaj që kemi, kamerës. Si të duket lukurim? Super fare, dhe ja kalon është gjithë në sonte. Besoj se nuk të rej shumë vëmëndja, apo jo? Jo, ko, sa të jeve çanë, më të një e sjeqë. A, po pra, atë doja ta rije që të mos mendoni njerëzit që e kam vrarë shumë mendjen, kupton? Po s'm ka parë mua akoma ajo. Atëherë, nuk e ndjej që po më bezdis, ndjej, domethënë e dëgjoj që po fryen këto bulcat e vogla, por nuk e ndjej. Sepse normalisht është kjo shtresa e shitmeskut që e bën edhe më të rehatshme maskën. Nuk e di, e ndjej që po e pastron lëkurën, mbase sepse po fryen bulzat edhe më duket mua ashtu. Okej, mendoj se jam fryer mjaftueshëm, tani është momenti që ta masazhoj. Siç e thash, nuk ishte fare sikletshme tek fytyra, nuk më pickonte, disa maska më kanë pickuar, domethënë e ndjen shumë të bezdishme, kjo ishte shumë komode. Duket vërtet sikur po bëj një dush, edhe po më shikon një njeri atë jashtë. Po më duket vërtet sikur po bëj një dush. Është një ndjesi shumë e mirë. Tani do shkoj që ta laj fytyrën. Okej, unë sapo e lava fytyrën dhe wow, një super ndjesi. Lëkura ime duket super e butë dhe e ndjej që është pastruar, ndryshe nga disa maska, sidomos me babët që janë më shumë për eksperiencën, që kanë fluska sesa që ta pastrojnë lëkurën, unë ndjej që nuk kam asnjë shtresë të lëkurës që është ngritur. Nëse shikoni lëkura ime po shkëlqen, po dal pak më shumë në hije. Në mënyrë që ta shikoni edhe më mirë, shikoni pak si shkëlqen lëkura ime. Dhe me thënë kjo është nga një super mask, që duhet të blej disa të tjera si këto. Dhe me që e fjalla tek super maska, unë këto të dyja maska dua që ti bëj giveaway në kanalin tim. Me të njëjtat rregulla që kemi pasur gjithmonë, duhet shikoni storyt fillimisht në sara.raj, pastaj të komentoni këtu poshtë për të bërë pjesë e giveaway dhe mund të fitoni këto dy maska. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët. Edhe një herë, të gjitha produktet, do të thonë të dy produktet që nxorra në video mund t'i gjeni tek Natural Vita. Mos harroni që është një ndër dyqanet e mia të preferuara për të bler maska, sepse i ka maska të shumë të mira, e ka koreane dhe gjithashtu i ka shumë të lira. Bashkë do shihemi në videon e radhës, në vlogmasin e radhës. Mua, mirupafshim.